Radio Marinë e Kosovës, një zë i krishter në shtëpinë tënde. Radio Maria Kosovë, një zë i krishter në shtëpinë tënde. Qof lëftuar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Maris, një zë i krishter në shtëpinë tënde. Ju përshëndes të gjithëve, në veçanti juve të ri që jeni në kërkim të rrugës suaj. Jemi së bashku në emisionin të ri të me shpresë së drejtës së ardhmes. Sot në këtë moment nuk do flasim për teori të largëta, por sot do të bëjmë të njëjtën kërkesë që nxënësit i bën 2000 vjet më parë Jezusit. Zotëri, na mëso të lutemi që ta dëgjojmë zërin tënd në heshtjen tonë. Të dashur të ri, në këtë emision jemi në një rrugë ku ne po kërkojmë që të gjejmë një zgjedhje në jetën tonë dhe sot pra jemi duke kërkuar Jezusit që ai të na mësoj pra si të lutemi. Dhe përpara se të fillojmë dëshiroj që të bëj disa pyetje për reflektim. Pse kemi frikë nga heshtja? Pse sa herë që jemi vetëm, hapim telefonin, vendosim kufje apo kërkojmë zhurmë? Sepse kemi frikë se në heshtje do të gjejmë ankthin? Por sot dua t'ju them se heshtja nuk është boshllëk. Heshtja është vendi ku zëri i Zotit bëhet më i fortë se presioni i shoqërisë, më i qartë se pritshmëritë e prindërve, dhe më i vërtetë se egoja jon. Sot do të mësojmë të kalojmë nga unë kërkoj te unë dëgjoj. Nga kërkesa jonë në Zotëri na mëso të lutemi. Dëshiroj që të ndalemi të shohim si lutej Jezusi. Mësuesi ynë na e tregon këtë rrugë përmes 4 ungjilltarëve, Mateu, Marku, Luka dhe Gjoni. Të dashur të ri, për të kuptuar se si të gjejmë rrugën tonë, duhet të shohim pra mësuesin. Dhe 4 ungjilltarët na tregojnë se Jezusi nuk lutej sepse duhej të lutej, por ai lutej sepse pa atë lidhje intime nuk mund të bënte asgjë në jetën e tij. Le të shohim këto 4 modele. Tek libri i ungjilltarit Mateu 6:5 deri në 13 kemi lutjen Ati ynë dhe tek Mateu 26:39 kemi lutjen e Jezusit në kopshtin Getsemani. Mateu na tregon se hapi i parë i lutjes është të kuptojmë kujt po i flasim. Jezusi na thot, kur të luteni, thuani, Ati ynë. Kjo ndryshon gjithçka. Zoti nuk është një gjykatë i rrept që pret të gabosh, as një fuqi e largët e ftohtë, por ai është
atë. Dhe ai nuk është as si etëri tanë. Ai është atë qiellor, është një atë i dashur i mëshirshëm. Në kopshtin e Gjetsemanit, kur Jezusi thot, jo si dua unë, por si do ti, o hy, ai na mëson lirinë e vërtetë. Të rit, sot shpesh mendojnë se liria e vërtetë është të bëj çfarë të dua, ndërsa tek Jezusi ne mësojmë diçka tjetër. Jezusi na tregon se liria është të besosh se plani i Atit është më i mirë se plani yt i vogël. Lutja këtu nuk është ta bindesh Zotin të bëj vullnetin tënd, por të rritesh aq sa të pranosh vullnetin e tij me besnikëri. Te Ungjilli sipas Markut, kapitulli i parë, rreshti 35, lexojmë: Dhe të nesërmen herët në mëngjes, ndërsa ishte ende natë, Jezusi u ngrit, doli dhe shkoi në një vend të shkretë e atje lutej. Pra këtu në këtë lutje shohim se si Jezusi pra ishte në lëvizje. Jezusi që shëron, që predikon, por sekreti i forcës së tij është ky varg pra. Ai ngrihet kur bota ende fle. Ai shkoi në një vend të shkret e atje lutej. Mesazhi për ju është i drejtë për drejtë. Lutja nuk është diçka që e vendosim diku kur na tepron koha. Ajo është ajo që jep kuptim kohës son. Nëse dita juaj nis me rrjetet sociale, ju jeni të mbushur me zhurmën e botës. Por nëse dita juaj të dashur të ri nis me 5 minuta heshtje përpara Zotit, ju keni marrë kërkimin e duhur. Lutja paraprin çdo sukses dhe çdo betejë. Tek Ungjilli sipas Lukës, kapitulli 6, rreshta 12 deri në rreshtin 13, lexojmë: Në ato ditë, ai shkoi në mal për të lutur dhe kaloi natën duke u lutur hyjt. Kur u bë dritë, thiri nxënësit e vet dhe zgjodhi prej tyre të 12. Ungjilli sipas Lukës këtu na zbulon Jezusin që lutet para çdo momenti kritik. Ai u lut edhe para se të zgjedhte apostujt. Nuk bëri një analizë apo një listë këtë thras, kë mos të thras. Por ai kaloi tërë natën në mal, në heshtje, në lutje. Pra nata na tregon se është koha e heshtjes, por në të njëjtën kohë edhe e pritjes. Ju të dashur të ri shpesh jeni në udhkryq për të zgjedhur fakultetin apo një vendim të rëndësishëm të jetës suaj. Jezusi ju thot se qartësia kërkon kohë. Të lutesh tërë natën do të thotë të kesh durimin të presësh, derisa zëri i Zotit të bëhet më i lartë se dyshimet e tua. Mos nxitoni. Në heshtje merren vendimet që zgjasin një jetë. Ndërsa tek Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 17, kemi lutjen priftërore dhe tek Gjoni 12:27 lexojmë:
Tani shpirtin e kam të tronditur, e që të them, o atë më shpëton nga kjo orë, por se fill për këtë erdha në këtë orë. Gjoni na vendos në zemrën e Jezusit. Lutja këtu nuk është thjesht një kërkesë, është një bisedë intime. Jezusi nuk fshihet. Ai e pranon para atit kur shpirti i tij është i tronditur. Ky është mesazhi për çdo të ri, kur ndihet i thyrë apo i trishtuar. Lutja është vendi ku mund të jeni 100% vetvetja. Mund t'i thoni Zotit: Zot, jam i tronditur, jam i pasigurt, nuk di ku të shkoj. Ky bashkim i sinqert është ai që na jep paqe. Zoti nuk kërkon vjersha të bukura. Zoti nuk kërkon që ne të themi diçka tjetër. Kërkon vetëm të vërtetën tuaj. Të dashur të ri, dhe pasi që kemi lexuar disa nga pjeset ku ne shohim se si lutej Jezusi dhe kur lutej Jezusi, tani bëjmë disa pyetje reflektuese. Kur ti thua aty ynë, a e ndjen vërtet se po i flet një prindi që të do pafundësisht, apo reciton thjesht një vjersh që i ke mësuar përmendsh që kur ishe fëmijë? Te Ungjilli i Markut, ne pam se si Jezusi ngrihej pas bardhur dita për të lutur. Po ti, cila është gjëja e parë që prek në mëngjes? Telefoni për të parë njoftimet e botës, apo zemrën tënde për të përshëndetur Krijuesin? Te Ungjilli sipas Lukës, kemi parë se si Jezusi para se të merrte një vendim, ai lutej. Po ti, para një vendimi të madh për shkollën apo për jetën tënde, a ke guximin të qëndrosh në heshje të natën si Jezusi, apo nëziton të marrësh përgjigje të shpejta, sepse ke frikë nga pritja? Te Ungjilli sipas Gjonit, kemi parë se si ndodh një bashkim, një intimitet mes Krijuesit dhe Jezusit. Dhe pyetja për ty është: a guxon ti thuash Zotit: Zot, shpirti im është i tronditur, apo mundohesh të dukesh i fortë edhe para atij që të njeh më mirë se sa ti njeh vetveten? Të dashur dëgjues të Radio Maris, të dashur të ri, jemi në emisionin të rit me shpresë drejt se ardhmes dhe tema për sot është: Zotëri na mëso të lutemi, të dëgjojmë zërin tënd në heshtjen tonë. Dhe pasi që kemi parë se si ne mund të mësojmë nga Jezusi për të rritur në lutje, tani do shkojmë në një tjetër moment lutjeje, do flasim si luteshin
profetet përpara Jezusit. Të dashur të ri, shpesh mendojmë se profetet ishin njerëz të mbinatyrshëm që nuk kishin frikë, por nëse ne shohim lutjen e tyre, zbulojmë se ata ishin pikërisht si të gjithë ne, me dyshimet e tyre, me pasiguritë e tyre, por me një guxim të madh për të qëndruar në prezencën e Zotit. Shohim Mojsiu te libri i daljes, a i fliste me Zotin si me një mik. Elia na mëson se Zoti nuk është të tërmeti apo zhurma e suksesit, por të një përshpëritje e lehtë e erës. Këtë mund ta lexojmë te libri i parë i Mbretërve, kapitulli 19, rreshti 11 deri në 12. Dhe pastaj kemi Samuelin, i cili na jep fjalën Qeles, folo Zot, shërbetori yt po dëgjon. Profetet se pari dëgjonin, pastaj flisnin. Këtë mund ta gjejmë te libri i parë i Samuelit, kapitulli 3, vargu 10. Dhe qëndroni me ne për të mësuar më shumë mbi lutjen e Mojsiut, Elis dhe Samuelit. Le të ndalemi te Mojsiu. Shkrimi i shenjtë na thot diçka tronditse. Mojsiu fliste me Zotin faqes, siç flet njeriu me mikun e vet. Çfarë do të thot kjo për një të ri sot? Do të thot se lutja nuk është një recitim i ftoftë fjalash që nuk e ndjejmë. Mojsiu guxonte të ishte i sinqert. Ai debatonte me Zotin kur nuk ndihej i aftë. Ai tregonte frikën e tij se nuk dinte të fliste mirë. Lutja faqe për faqe do të thotë të heqësh masken. Zoti nuk kërkon një version perfekt tuajin. Ai kërkon miqsinë tuaj të vërtet. Të dilni para tij ashtu siç jeni, me gabime, me thyrje, por edhe me dëshirën për të ndryshuar. Me pas shofim Elia profet, ai po kalonte një moment të shumë të vështirë, ishte i lodhur dhe kërkonte edhe vdekjen nga dëshpërimi. Ai priste që Zoti t'i shfaqej me zhurmë, me fuqi, mbase në një tërmet që ton token ose në një zjarr që djeg çdo gjë. Kështu bëjmë edhe ne të rit shpesh herë. E kërkojmë Zotin të suksesi madh, të zhurma botës, të ajo që bën zhurmë në rrjetet sociale apo të arritjet që na duar trokasin të tjeret. Por Elia na mëson diçka që përmbys çdo logjik njerëzore. Zoti nuk ishte të tërmeti. Zoti nuk ishte as në zhurmë. Ai ju shfaq Elias në përshpëritje të lehtë të erës. Nëse dëshironi të gjeni drejtimin e jetës suaj, mos e kërkoni të zhurma e botës apo të mendimi turmes. Zoti ju flet në qetësinë e hollë të shpirtit tuaj. Heshtja nuk është harres. Është vendi ku Zoti ju përshpërit rrugën tuaj të veçantë që asnjë tërheqje nuk mund t'ua tregoj. Dhe se fundi të dashur të ri, të dashur dëgjues të Radio Maris, le të kujtojmë Samuelin e vogël. Ai ishte i ri si ju të dashur të ri, kur dëgjoi zërin e Zotit, por nuk e njihte ende. Ai na tha fjalën Qeles,
që çdo i ri duhet të ketë në zemër. Ai përgjigji: "Fal o Zot, sepse shërbetori yt po dëgjon." Vini re renditjen, Samueli nuk thot: "Dëgjo o Zot se unë po të flas." Ai e vë dëgjimin para fjalës. Ky është edhe thelbi i gjetjes së rrugës. Ne jemi mësuar të japim Zotit urdhra ose listë kërkesash, por të profetët ne mësojmë diçka tjetër. Mësojmë se lutja e vërtet nis kur ne pushojmë së foluri dhe fillojmë të dëgjojmë. Profetët së pari dëgjonin, pastaj flisnin dhe vetëm në fund vepronin. Nëse sot ndiheni në udhkryq, bëni kështu si Samueli. Krijoni pak heshtje dhe thoni: "Fol o Zot." Dhe pastaj keni besim se ai do t'ju përgjigjet në atë përshpëritje të lehtë që vetëm zemra juaj mund ta dëgjojë. Të dashur dëgjues, të dashur të ri, jemi pra në emisionin të rit me shpresë drejtë së ardhmes dhe tema për sot është Zotëri na mëso të lutemi, të dëgjojmë zërin tënd në heshtjen tonë. Deri tani ishim duke folur pra për profetët, si ata e dëgjonin zërin e Zotit dhe si luteshin ata. Folem për Mojsiun, për Elian, për Samuelin. Dhe tani të dashur dëgjues, të dashur të ri, kemi disa pyetje reflektuese. Mbi Mojsiun, nëse lutja është bisedë faqe për faqe me një mik, sa filtra po përdorti me Zotin? Apo i tregon atij personin tënd të vërtet, apo atë që mendon se duhet t'i pëlqejë atij? Pastaj profeti Elia. Në mes të zhurmës së rrjeteve sociale dhe muzikës që nuk ndalet kur, a ke lënë sot qoftë edhe 2 minuta hapësirë që Zoti të përshpërit në vesh, apo ke frikë se mos në heshtje dëgjon diçka që nuk do të ndryshosh? Dhe kemi parë Samuelin, një djalë i ri që flet me Zotin, por përpara se me fol, ai dëgjon. Sa përqind e lutjes sate është listë kërkesash, Zot më jep këtë apo atë, dhe sa përqind është dëgjim, o Zot fol, se shërbetori yt të dëgjon. Kush po e mban fjalimin në marrëdhënien tënde me Zotin? Të dashur dëgjues, të dashur të ri, pra jemi në emisionin të rit me shpresë drejtë së ardhmes dhe në fund të këtij emisioni kam zgjedhur 2 mësues të mëdhenj të Kishës Katolike, të cilët flasin për lutjen, megjithse Kisha Katolike ka edhe shumë shejtër e mësues të mëdhenj mbi lutjen. Sot po flasim për Shën Injacin dhe Shën Terezen e Aviles, çfarë na thon këta për lutjen.
Shëninjaci Loyoles na mëson se lutja është një skaner i zemrës. Përmes ekzaminimit të ndërgjegjes, ai na kërkon të shohim ku ishim shkëlqim dhe ku ishim hije. Pra, ai na mëson dallimin e shpirtrave. Kur ti ndjen paqe dhe shpresë, aty është Zoti. Ku ti ndjen ankth dhe errësirë shkretim, mos merr vendime. Prit derisa drita të kthehet, sepse ashtu siç pam edhe te Elia, Zoti vjen në një puhi të lehtë, pra nuk vjen me shurm, nuk vjen në ankth, nuk vjen me errësirë. Dhe një shejtëresh tjetër të madhe që na mëson mbi lutjen është Shën Teresa Aviles. Ajo na thot se shpirti ynë është si një kështjell. Shumë prej nesh jetojnë jashtë saj, të mendimi i të tjerëve, por lutja është dera për të hyrë brenda. Ajo thot, lutja është një shkëmbim miqësor me atë që e dim se na don fort. Mos u mundoni të mendoni shumë. Thjesht, ajo thot, në lutje vetëm dashuroni shumë. Edhe nëse doni të ankoheni Zotit, bëjeni. Ai e do sinqeritetin tuaj. Të dashur dëgjues, të dashur të ri, jemi në emisionin të ritme shpresë drejt së ardhmes dhe tema për sot është Zotërina me sot e lutemi. Të dëgjojmë zërin tënd në heshtjen tonë dhe pasi që kemi mësuar si lutej Jezusi, si luteshin profetet dhe mësuam gjithashtu nga lutja e dy mësuesve të mëdhej të Kishës, Shën Injacit të Loyoles dhe Shën Teresës së Aviles. Tani të dashur të ri, mesazhi i sotëm është ky. Pra, lutja nuk është një detyrë, por lutja është një mjet më i fuqishëm që mund ta keni në dorë për ta përkthyer heshtjen tuaj në një plan konkret për jetën tuaj. Por nuk dëshiroj që ky emision të përfundoj këtu, dëshiroj që t'ju jap edhe disa këshilla për ta sfiduar vetveten. Këshilla e parë është: gjej 3 gjëra të bukura të ditës dhe falendero Zotin për gjërat e bukura që kanë ndodhur gjatë ditës sate. Këshilla e dytë është: kur ti ndjen frikë, ankth, pyet e Zotin: Zot, a është ky zëri yt apo i botës? Këshilla e tretë është: lëri 5 minuta bisedë me Jezusin si me shokun më të ngushtë tëndin. Dhe pastaj do e shohësh se ke nevojë për këshillën e katërt, e cila është 15 minuta pa telefon. Hyr në këshillën tënde më të thellë, më të brendshme, dhe aty do e gjesh Zotin.
Këshilla e 5 është: merr një vendim të vogël e konkret. Pyete Zotin: Zot, këtu jam, çfarë do prej meje? Të dashur dëgjues, pasi kemi parë modelet e Jezusit, profetëve dhe mësuesve të mëdhej, le ta mbyllim këtë emision duke i bërë tonat fjalët e Psalmit 26. Kjo është lutja e tij që nuk ka frikë të thotë: Zot, unë nuk di rrugën, prandaj kam nevojë për ty. Kur jeni në dhomën tuaj në heshje para se të flini, provoni t'i thoni vargjet të psalmeve dhe provoni të ndjeni ku Zoti po flet më thellë në zemrën tënde. Ma jep të drejtën o Zot, sepse jetoj në pafajësi. I mbështetur në ty, nuk kam se si të likështohem. Më shqyrto o Zot e më vër në provë. Mi pasro me zjarë veshka e zemër. Parasysh e kam dashurin tënde. Jetoj e veproj si pas drejtësisë sate. Nuk ri me njerëz të këqij, as bëj shoqëri me njerëz shtiracak. I urrej mbledhjet të paudhve, e me njerëz të pabesë nuk do të ri. Në pafajësi laj duart e mia, e rrethis i lemëlterit tënd o Zot, për të shpallur botërisht lavdin tënde, për t'i kumtuar të gjitha mrekullitë tua. O Zot, e dua shtëpinë ku ti banon, dhe vendin ku qëndron lavdia jote. Mos e shoqërosh shpirtin tim me atë të mëkatarve, as jetën time me atë të gjaksorve. Në duart të tyre është paudhësia, e djathta e tyre është plot dhurata. E unë o Zot jetoj në pafajësinë time. Më shpërble o Zot e ki dhimbje për mua. Tashmë këmba ime shkel në udhë të drejtë. Në bashkime do ta bekoj Zotin. Të dashur të ri, të dashur dëgjues të Radio Maris, jemi në fundin e këtij emisioni të rit me shpresë drejtë së ardhmes, dhe tema që trajtuam sot është zotërina. Me sot të lutemi të dëgjojmë zërin tënë në heshtjen tonë. Duke ju falendëruar të gjithë ju të dashur dëgjues që keni qëndruar me mua në këtë udhtim, miru dëgjofshim në emisionin e ardhshëm. Qof lëvduar Jezu Krishti.